Rikthehemi sërish në studio të nderuar shikues në rubrikën Opinion. E ftuar është zonja Klejda Gjosha nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Mirëseerdhe, kënaqësi të kemi. Faleminderit, kënaqësi për mua. Kryeza reformës së zgjedhore ka nisur tashmë prej ditësh, ka ndonjë rezultat deri tani apo le të themi është ende herët? Mendoj që është zgjedhur një moment i duhur për të nisur këtë tryezë për reformën zgjedhore, sepse reforma zgjedhore është edhe një kusht tashmë i patjetërsueshëm, i kërkuar nga Bundestagu Gjerman, por edhe në diskutimin që ka pasur vetë vendet anëtare, është një kusht për procesin e integrimit evropian dhe për çelën e negociatave. Ndaj dhe është shumë e rëndësishme që ajo të ndodhë dhe të japë rezultate, sepse ne mund të kemi një reformë në letër, e cila si gjithmonë ato janë të shkruara bukur dhe janë shumë të mira, çështja është se si do të implementohet. Dhe besoj që këtu vim dhe të kusht i dytë më pas i vendosur nga Bundestagu Gjerman për t'i hapur rrugë përfundimtare çelës negociatave të Shqipërisë. Po për tek saj, për t'i hapur rrugë zgjidhjes dhe kësaj krize që ka pushtuar vendin, zgjidhjes së kësaj krize dhe t'i japim fund një lloj tranzicioni që gjithmonë kemi hasur në probleme me votën e lirë, me standardin e zgjedhjeve dhe përjedhoi ne kemi probleme të jashtëzakonshme me demokracinë në vend, sepse zgjedhjet janë në një farë mënyre shohim dhe nivelin e demokracisë që ka vetë Shqipëria. Ndaj dhe është e rëndësishme që kjo zgjidhje të vinë nëpërmjet zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, por që ne të shkojmë deri aty patjetër që do duhej reforma dhe reforma duhej konsensuale dhe gjithëpërfshirëse. Besoj që kjo është realizuar në këtë tryezë, të shohim se si do të ecet me të, cilat do të jenë temat e diskutimit dhe se si do të bie dakord më pas për të gjitha çështjet që do të shtrohen në tryezë. Këtu ndalemi, si do të ecet me të? Çfarë pret Lëvizja Socialiste për Integrim? Jo vetëm Lëvizja Socialiste për Integrim, të gjithë presim rekomandimet e OSBE Odirit. Besoj që ky do të jetë diskutimi i parë i tryezës. E rëndësishme është kemi edhe ekspertizën e huaj që tashmë është kërkuar edhe nga OSBE-ja për të pasur njerëz të cilët kanë njohuri të jashtëzakonshme, pra kanë profesionalizmin e duhur dhe ekspertizën e duhur pikërisht për këto lloj reformash, dhe ne do duhet patjetër të miratojmë ato. Mos harrojmë që janë rekomandime që qëndrojnë mbi tryezat e politikanëve për mbi 6 vite. Pra ka shumë vite Shqipëria që nuk ka marrë më në shqyrtim një reformë të tillë që është jetike sot për vendin. Dhe ky është hapi i parë. Më pas, duke parë se çfarë do të prodhoj kjo tryezë, duke parë nëse do të ketë një konsensus të gjerë mes palëve, patjetër Lëvizja Socialiste për Integrim është e hapur të ketë edhe diskutime shumë herë më të gjëra se sa vetë propozimet e OSBE Odirit. Ndërkohë, cili është qëndrimi për reformën zgjedhore i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe a ka Lëvizja Socialiste për Integrim propozime konkrete për këtë reformë? Unë besoj që ne kemi përfaqësuesin tonë, që është pjesë e kësaj tryeze. Ne kemi pasur propozimet tona konkrete, sepse kjo nuk është në fakt tryeza e parë. Ne kemi qenë pjesë edhe e tryezës organizuar pak më parë edhe nga vetë OSBE-ja në Tiranë, ku në fakt ishin të gjitha palët. Ne ishim pjesë aty, kemi pasur propozimet tona jashtëzakonisht shumë konkrete për sa i përket transparencës së partive politike dhe aty kemi qëndruar fort. Është e rëndësishme që të gjitha shpenzimet në fakt të bëhen publike. Ne e kemi implementuar një projekt të tillë prej shumë kohësh në bashkëpunim shumë të ngushtë me NDI-n dhe fatkeqësisht LSI-ja ka qenë e vetmja parti e cila ka implementuar diçka të tillë, por nuk kemi mundur dot të ushtrojmë presionin e duhur edhe te dy partitë më dha. Shpresoj që këto ndryshime të ndodhin tashmë. Është e rëndësishme që qytetarët të dinë se ku shkojnë paratë e tyre, sepse në fund të fundit partitë politike marrin para nga buxheti i shtetit. Ne kemi pasur propozimin ton. Unë fakt ne dëshironim të mos ishim pjesë e fondeve, jo vetëm për LSI-në, por të funksionon të reforma në një mënyrë të tjilë ku partit të mos ushqeheshin apo të mos merrin fonde publike të taksa paguzve shqiptar, por të kishin mundësi të tjera financimi dhe këto pa tjetër që do duhet të bëheshin publike. Se si do të bie dakord, dhe diskutimi mënyra se do të vijohet mëtej për çështjet të administrimit të zgjedhjeve, të përdorimit të administratës, apo jo, këto do të jenë të gjitha çështje që do të diskutohen në vijimësi dhe unë jam e bindur që dhe Zoti Petrit Vasili do të jetë shumë i hapur dhe transparent edhe për publikun, për gjithçka që do të diskutohet dhe do të dakordohet në atë tryezë. Pas reformës zgjedhore në 15 mars, çfarë do të ndodhë?
të shpresojmë që ajo do të jetë një ditë e mirë për Shqipërinë, ku do të miratohet një reformë e mirë që të paktën të garantojë standardin e zgjedhjeve dhe më pas ajo çka ne duam është më patjetër nuk të rriqemi nga qëndrimi ynë për zgjedhjet parakoshme që është besoj unë e vetmja zgjidhje për Shqipërinë në këtë moment. A do të ketë zgjedhje të parakoshme dhe nëse po kur? Nuk mendoj se i takon opozitës të thotë se kur janë zgjedhjet. Kjo është një çështje që e ka kryeministri i vendit në dorë. Nuk e di sa hapësira do të ketë ai për t'i thënë jo zgjedhjeve të parakoshme, sepse nuk është se ne jemi në një situatë të shkëlqyer apo shumë roz në vend, jemi në një situatë të rënduar ekonomike, në një krizë të thellë institucionale dhe kushtetuese, ndaj dhe kryeministri do duhet të mendohet mirë për t'i hapur rrugë të çlirimit të kësaj krize të thellë që ka pushtuar vendin sot. Ju e thatë edhe pak më parë, LSI ka kërkuar gjithmonë që të ketë zgjedhje të parakoshme, por a është gati LSI të shkojë në këto zgjedhje të parakoshme? Në çdo moment. Dhe si do të shkojë? Në koalicion me Partinë Demokratike, apo mund nga rëjde e vetme? E pare njerë nuk ka pasur asnjë lloj diskutimi se si do të shkohet në zgjedhje, që është e koalicionesh apo e vetme. Rëndësi ka që ne kemi treguar që si në koalicion, aqë më tepër dhe të vetëm, kemi rezultuar jashtëzakonisht shumë të suksesshëm edhe në 2017-ën, kur unë besoj që LSI është zgjedhur para, është pozicionuar para një lloj presioni jashtëzakonisht shumë të madh nga dy partitë e mëdha. Dhe ja ka dalë të marrë edhe më shumë deputet se sa në koalicion. Pra ne e kemi treguar që nuk kemi një problematik të tillë dhe që kemi një mbështetje, për sa kohë kemi mbështetjen elektorale, ke votën e qytetarëve, besimin e tyre, sido që të shkosh në zgjedhje, ti je fitimtar. Çështja është që të kryhet reforma elektorale. Ne jemi të gatshëm të shkojmë në zgjedhje që nesër. Nuk e di ma është qeveria e gatshme të shkojë në zgjedhje që nesër. Dhe besoj që kjo është një pyetje që do duhet ti drejtohet Zotit Rama dhe njerëzve të tjerë për shtet. Ndërko, ndalemi pak tek negociatat. A lidhet reforma zgjedhore dhe fati 15 mars me hapjen e negociatave? Pa tjetër që lidhet, ndaj dhe ka qënë një afap i vendosur dhe i kërkuar nga vetë opozita, sepse tjeni të bindur që ajo tryes që pëndohë sot ka qënë një kërkes eksplicite e opozitës në vënd, dhe më vjen mirë që ajo tryes tashmë ka plotësuar dhe i diku një hap të kërkuar nga Bundestagu. Për mua personalisht, po jo vetëm për mua, ndoshta për gjithë qytetarët, është e rëndësishme që ne t'i plotësojmë pushtet. Është e rëndësishme që ato negociata të hapen. Janë absolutisht jetike për vëndin, për institucionet tona, për mënyrën se si do të qeveriset vëndi, por dhe për mbikëqyrjen që do duhet t'i bëj Komisioni Europian dhe vëndet antare qeverisjes së vëndit. Ne nuk kemi mentalitete të hapura qeverisje, nuk kemi mentalitete që i afrohen demokracisë. Fatkesisht në krye të vëndit kemi pasur gjithmonë njerëz që anojnë nga autokracia. Dhe unë mendoj që çelja e negociatave deri diku do t'a frenoj këtë dhe do t'lejoj më shumë hapësira edhe për pjesëmarrjen e njerëzve të rinë në politikë, në vendimarrje, por edhe për respektin ndaj institucioneve që të gjithë ne duhet ta kemi dhe që deri tashmë nuk ka ndodhur. Ne jemi mësuar gjithmonë të shohim njerëz që i duan të gjitha pushtetet në një dorë, të jenë të plot fuqishëm, të drejtojnë gjithçka dhe të vetëm. Kjo nuk duhet ndodhë më dhe nuk duhet lejuar në asnjë mënyrë. Nëse votohet reforma në 15 mars, a do të hapi negociatat? Ky do të ishte vetëm hapi parë. Kushti i dytë, ju e dini shumë mirë që ka të bëjë me ngritjen e gjykatës kushtetuese dhe gjykatën e lartë. Pra kemi dhe një kusht tjetër, cilën nuk e ka opozita në dorë, sepse nëse ne do ta kishim, do të kishim bërë gjithçka, ashtu si kundërse po japim dhe kontributin tonë për reformën zgjedhore. Ky është një kusht që do duhet të plotësohet para samitit të Zagrebit, para samitit të majit. Është jashtëzakonisht shumë e rëndësishëm për t'i dhënë mundësinë Shqipërisë të shkojë në konferencën e parë, sepse mos harrojmë që data e çeljes së negociatave do të merret vetëm kur të plotësohen 9 kushtet. Dhe 9 kushtet shkojnë përtej këtyre dy kushteve që ne po diskutojmë tani dhe që kanë përbërje të tyre dhe implementimin e reformës zgjedhore që do të thotë zgjedhje. Me që dhe, qëfar ka ndryshuar, krasuar me vitin e kaluar? A janë rritur shanset
përsa i përket hapjes e negociatave? Ky do të jetë një diskutim që i takon vendeve anëtare. Unë nuk e di se cili do të jetë qasja e tyre, negociatat që ata do të bëjnë me njëri tjetrin, nëse do të pranojnë kërkesat e ardhura nga Franca dhe nga presidenti Macron për sa i përket mekanizmit që do duhet të përdorë Komisioni Europian për procesin e zgjerimit dhe monitorimin që i bëhet vendeve aspirante. Pra diku ndoshta mund të lëshohet pe ku vendet të pranojnë një propozim nga Franca dhe Franca të pranojë temi një hap të mëtejshëm për qeli negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Por, duhet qartësuar diçka, dhe kjo është e rëndësishme për publikun. Shqipëria në të gjitha rastet, në të gjithë skenarët, do duhet të plotësoj 9 kushtet e Bundestagut. Ai është një dokument zyrtar, i cili është tashmë në tryezat e çdo vendi antar. Kancelaria Gjermane nuk mund të mbajë një qëndrim ndryshe nga Bundestagu, sepse ato e kanë sankcionuar në ligj rolin e Bundestagut Gjerman, ndaj dhe pa plotësuar 9 kushtet nuk do të ketë një datë për çeljen e negociatave. Këtu po tregohem teknike duke dalë nga politika. Flas për procesin teknik që ndodh me vendet anëtare në momentin kur merret vendimi. Dhe duhet kemi shumë kujdes, sepse normal që mund të kemi dhe eufori nga njëra palë apo nga tjetër, nëse do të shkohet në konferencën e parë mes palës shqiptare dhe palës europiane, por kjo nuk do të thotë automatikisht çelje negociatave. Ndoshta mund të jetë ndryshe për Maqedoninë e Veriut, pasi nuk ka kushtet që janë vendosur Shqipërisë dhe ndoshta për ta mund të jepet një datë drejt. Megjithatë, sa i përket qendrimit të Francës, a ka ndryshuar për qendrim për vendin tonë? Nuk besoj se ka qëndruar. Unë nuk e shoh Francën të jetë kundra zgjerimit, t'ju them vërtetën, sepse nëse do të ishte kundra zgjerimit, mendoj që Franca do ta kishte ndarë Shqipërinë nga Maqedonia e Veriut në vendimin e tetorit. Dhe këtu e shoh që e ka mbështetur jashtëzakonisht shumë vendin tonë. Nëse ju kujtohet, ne kemi pasur një bisedë bashkë, unë kam thënë e kam frikë ndarjen e Maqedonisë së Veriut me Shqipërinë. Dhe ashtu doli në fakt, sepse shumë vende kërkuan ndarjen në këtë vendimarrje të rëndësishme. Nëse do të kishte ndodhur ajo ndarje, ne nuk do të mund të bënim as këtë bisedë sot për një mundësi të afërt për zgjerimin e Shqipërisë dhe për të pasur mundësinë për të shkuar ndoshta në konferencën e parë që mund të organizohet. Sepse Shqipëria do të kishte mbetur në grupin e Bosnjës dhe Kosovës dhe do të ishte shumë e vështirë të diskutoje për çeljen e negociatave tona. Ndoshta dhe vëmendja ndaj Shqipërisë nuk do të ishte kjo që ishte sot. Nuk e shoh pra të ketë një ndryshim në qasjen e Francës, dhe nëse vendet e tjera anëtare bien dakord me propozimet e Francës për mekanizmin e monitorimit dhe të zgjerimit, besoj që Franca mund të jetë deri diku pro për të lëshuar pak pepra për të ndërmarr hapin e parë për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. A ka vende të tjera skeptike përveç Francës që mund ta bllokonin hapin? Nuk i shoh skeptike se sa janë vende realiste, vende të cilat kanë probleme reale me vendin tonë. Franca ka problemin e azil kërkuesve dhe kjo është një kërkesë e cila nuk ndryshon. I është kërkuar palës shqiptare të ulë në mënyrë të menjëhershme numrin e azil kërkuesve. Mua më vjen keq që qeveria gjithmonë ka pasur një përgjigje që ne nuk mund të ndalojmë, cilin do që kërkon të largohet nga Shqipëria. Nuk mund të gjykohet kështu. Ka një arsye pse njerëzit largohen. Duhet bërë një analizë. Sot për shembull ishte një raport shumë i rëndësishëm ku e cilësonte Shqipërinë. Në një analizë ishte bërë prej 82 vende, Shqipëria dilte vendi i 81, pra i para fundit, për mundësinë e punësimit që i ofron qytetarëve të saj. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që njerëzit nuk kanë shpresë. Dhe nëse ti nuk ke një mundësi punësimi, atëherë nuk siguron dot të ardhmen e fëmijëve tu, të familjes tënde. Ndaj dhe ti do të kërkosh të largohesh në të gjitha mënyrat. Dikush kërkon azil, dikush mund të gjejë një kontratë në një vend tjetër, por në fund fundit to janë njerëz të larguar. Nëse ne nuk ulim numrin e personave që trokasin në dyert e Bashkimit Evropian, sepse mos harrojmë që ne nuk kemi një vend në luftë, atëherë Shqipëria nuk ka shanse as në maj
për të çelur negociatat. Nuk ka shanse edhe nëse plotëson kushtet e Bundestagut të vazhdojë më tej me procesin e zgjerimit. E njëjta gjë ndodh edhe me Hollandën. Hollanda ka një problem të jashtëzakonshëm me kriminalitetin shqiptar. Dhe kjo është çështje serioze për ta. Ndaj dhe duhet marrë seriozisht dhe nga pala shqiptare dhe kërkon bashkëpunim dhe marrëveshje bilaterale me Hollandën dhe një bashkëpunim shumë të ngushtë me institucionet e drejtësisë atje, por edhe policia e shtetit dhe kufiri gjithashtu do duhet bëjnë punën e tyre për të parandaluar pra pikërisht të grupe kriminale apo njerëz të cilët jetojnë në ato vende, tashmë janë të vendosur aty dhe kanë ngritur ato mbretëritë e tyre kriminale dhe ku cënohet siguria e qytetarëve të atij vendi. Dhe kështu me radhë mund të vazhdojmë shumë e shumë çështje. Greqia është një vend tjetër që ka një problem me çështjen e minoritetit. Nuk e di derisa mund të bie dakord se si trajtohet minoriteti në këtë vend, por një gjë mund t'ju them, është shumë e rëndësi që ligji që është miratuar për minoritetet para 2 vjetësh në Mosgaboj të plotësohet me aktet në ligjore, sepse dhe sot që flasim është një ligj i pazbatushëm. Ndaj dhe ky është kthyer në një kusht tashmë për Greqinë. Mund të flasim pafund për vende tjera, edhe për problematikat që ne kemi, por këto janë vende që kanë pasur besoj një zë më të lartë dhe më të dukshëm për sa i përket kushteve ndaj Shqipërisë. Unë falenderoj që ishit në Studio News 24. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues, ne kemi ardhur në fund. Për më gjerë ju mund të kërkoni gjithmonë në Balkan Web për çdo lajm që vjen në kohë reale, shoqëruar nga foto dhe video. Aty mund të shfletoni online edhe Gazetën Shqiptare dhe nëpërmjet live streamit mund të ndiqni në çdo moment Live News 24. Faleminderit që na ndoqët.